Mojsiu, duke parë se ata të qytetit ishin të zënë me mbrojtjen e rretheve të qytetit dhe me shuarin e zjarrit nga Joan, ishte sjellë pranë portës më të madhe, më tepër se 3.000 ushtarë, nga më të zgjedhurët, dhe i dhënë me mishe me shpirt pas veprës së vet. Po i shtyp të luftëtarët të mbrojtur me breshkatore për të thyer kyçet. Turqit, të cilët ishin mjaft të shumt për të mbrojtur një vend aq të vogël, dhe mund të dolëshin kudo pa vështirësi, po përpiqeshin duke vrapuar me të shpejt nga njëra anë tek tjetra, ta ndalonin armikun nga ajo punë, një palë me një sasi të madhe predhash që i hidhnin, se sipërmi një palë të tjera me gurë që mblidhin e metrarët të mëdhenj, ku avinin portave duke i forcuar nga brenda. Kështu kjo punë mori fund me një humbje të pagët, sepse tanët qellojësit s'kishin sjell me vete shkallë dhe prandaj nuk i vazhduan më provat kundër mureve. Si rrjedhim, të dyja palët u shfryn urrejtjen vetëm me predha e shigjeta, dhe kur Skënderbeu dha shenjën për të heqje, lufta mori fund. Megjithse Mojsiu, i ndezur pa nga furia e luftës, po i nxiste shokut për të sjellë shkallët e mjetet e tjera të sulmit. Por kur ndërhyri kryetrimi, të gjithë u prapsën me një herë dhe u kthyen në kamp, gati të zemërthyer. Kështu gjatë asaj dite, pasi u ndezën e u hodhën të dy palët në një ndeshje të vogël, luftimi mori fund pa ngjallur asnjë shpresë apo frikë. Ato kohë që mbeti ka ajo ditë, Skënderbeu kaloi me këshillime të ndryshme, duke kërkuar vetë të madhe për të gjetur se cila do të ishte mënyra më e mirë dhe cila rruga më e sigurt që duhet zgjedhur për sulm. Vendi fort i mbrojtur dhe gati i paafrueshëm ku ndodhej qyteti, veç kësaj roje shumë e fuqishme e Tiranit, e tregoni mjaft qartë rrezikun që i priste ushtarët. Sikur të ishte pa menduar mirë dhe i shtyr nga ndonjë far tërbimi kundër mureve. Pati pastaj që pati pak kohë më parë Murati, dhe që u shërbente tani si një shembull mjaft bindës, i bënte tana që të mos nguteshin t'ia hynin një pune si ajo. Një gjë gjetën fort të udhës të bënin gjatë atyre ditëve. I tërhiqin në luftat atë qytetit me ndeshje të vogla, me zgjuarsi dhe përi, shumë më të madhe dhe t'i mësonin pak nga pak të dinin jashtë mureve, me shpresë se puna do t'u shkonte mbar. Me këtë mënyrë, edhe forcat e të rrethuarve do të paksoheshin pa e ndjerë dhe pa pasur kërdi të madhe, edhe qyteti do të mund të pushtojë lehtë në atë rebesh, kur tanët ja kishin hequr pa nga pak barbarën nga mbrojtja e portave. Duke u shtënë se po merrnin Aratin, dhe kur ushtria jon t'u hidhej pastaj në sulm pa pritur, e ti vinte përpara duke u kallur tmerr dhe duke hyrë bashkë me ta brenda. Për këtë gjë pra, ata u marrë me shumë zell gjatë gjithë asaj nate dhe rregulluan çdo gjë. Mojsiut u dha një tokë për 300 të rinjesh për të ngacmuar armikun. Zahari Gropa u caktua të zinte pritën me 500 ushtarë nga njëra anë, kurse Skënderbeu mori përsipër pritën me një numër të barabartë luftëtarësh nga ana tjetër. Dhe ta të gjithë, duke shfryrë rastin e natës dhe duke u hequr barkazi përmes malit, me heshtjen më të madhe që mund të bëhej, zunë vënd ndërmjet atyre ktesave dhe grupave të mbuluara me kaçube. A u marrë vesh nga rojet kundërshtare, dhe më të vërtet, pra dolën për në vendin e caktuar të pritave, kana e përkundërt e kampit, ku armiku shumë pak e kishte frikën, dhe pasi një palë zjarri i shojtën një palë të tjera, i mbuluan dhe i bënte padukshme. Gjithashtu, atyre u ndihmoi disi me dëshirën për të mos rënë në sy edhe vetë koha, sepse gjatë gjithë natës qielli i rënduar si shton me shi, toka e mbuluar me mjergull të dëndur dhe bubullimat që s'kishin të pushuar, po avrisnin sytë e veshët njerëzve dhe bënin të shpëtonin rojeve pa vështirësi.